yam sasrasyon tek birisay birisay kuri dielo na bu skuri beson fjal këtë fëmi që rem në ullë jetës në supë si zot e dua unë e dua unë ta baj se kur i putë syrin e bukur më njanë se putë një qelë në maj një qelë në maj një supra mirë nga supim unë të tërboj nga fërkim këtu ashtë djelit mirë më gjes dalë kësë lumit po të pres këtu ashtë ditve që do tim zëmën e rita e rita o të shqipëri ma jem një fjall me të shuim dhe punë do të fjall një fjall me të si se fjalla më e tën nga i kata më e tën për nga ka mirë. Ta marr pak telefon se ndoshta nuk i del gjumi. Ç'të bëj pa gruan në shtëpi? Alo? Ha ble do çove? Mirë. Për drek blit çfarë dësh? Lu pash. Si e kalove dje? Isha me ju. Me ne? Erdha një pash nga liqeni. Vërtet? Po pse s'na takove? Këtë dhënë se si më duk, si kur do t'ju janë mes. Si fletë shtu? Po nuk është ka që letë bujar. Naturisht, po atë kjo ngurim ka gjimodhë. Po mirë, për ty do t'jem shoqe, grua. Po për bledin. Për të të mendosh vetën si nën. Mirë, do t'arri të kuptoja i këtë gjë. Bledi shdjel e zgjuar. Kjo nuk mjefton që a i të më doj. Mos a Rozana, ne kemi shumë nevoj për ty. Sa të zonjat janë, me njeri odhën këthetër. Jo, po do rrisi puna jote. Unë për vete, më mirë të mbetem pa martuar se të bëhem njerëk. Jo e ke gabim? Për ndër t'i besh një njërë t'i dale. U më bëfsh, kurban, më bëfsh. Nise, nise. Në që të lutë me epeve një akullore. Ke ngrënë shumë mërqunë, së muresh. Eve këta. Lidi, erë dhe më qënë? Qëfar do të marrësh? Dy racione pun me pilat dhe një shishe birë. Birë? Për babin e për mua. Mirë. Ajo është e idhëm. Shko mire vetë në balat. Dy racione pun me pilat. Gra! Mos disni! Po pse i mojsa nje? Hajde, hajde. Ha, pa, pa që janë burat. Ju nuk e kishit njohër se që grua ishte ajo. Dhe aji e haroj. Cili? Po kush mëj? Kuna
nati i Didit. I përngjej se son. Baba i Bledit? Djalin nuk e njoh. Të jatin po. E mpleksi me një infermiere të uzinës. Do martohet. E po, nuk i dilet vetëm jetës. Njeri u ka nevoj për një shok. Lere moj shokun ti. Shtëpia ka nevoj për pun. Kush do t'i bëj? Aji apo djali? Shtë ka buri moj motur. Hiq gje. Moj martesat të tila ka ndodhur edhe do të ndodhin. Po që lof njeri i mirë thuaj. Aji u maros pasaj moj. Lere, lere. I buri ferën djali. E bëri me njerëk. Po shna bërë më sanje. Bledi, Bledi. Aja po djali. Vetë po i shkun këto? Po laje se i bënde të bujari. Kështu do lodhesh më Bledi. Pse s'me raketën? Që janë këto Bledi? Këtu më mas të mami mua. Ja se kam qeni gjatë 3 vjeç, 4 vjeç, 5 vjeç. Të mami tënë qenë kanë këto? Bledi, ha qdo. Po babi jo do të martohet? Edhe ti jo? Sajë prapo deshe. Po prit më Bledi, mos me shtyru në dëgjova, nuk ish pika vetë. Hajde pyesim po deshe. Po kjo nuk është e vërtet, nuk është e vërtet. Unë mamin dëgjova se do të martoj me një infermier që punon në uzinë. Ashtu? Këto do t'ja thuar babi tim, dhe ke për të parë që nuk janë të vërteta. O Bledi, unë të kam shok, po mua nuk më duan këto. E aja të shkojmë të babi. Suna, dilni jasë, është ndaluar. Po tuam babin e Bledit ne. Priteni, priteni jasë, s'kemi ngetur bjë ndonjë ciklë nxehtë. Ikni. Ishte. Po që deshën ka lemajtë këtu? Njerë më duke se ishte Bledi. Ashtu? Që fëmi zëvzek. Këta nuk dojtë përgdhelur me motor. Këta duan... Që t'i kishtë të egrë. Ploko t'i kishtë kështu. E, po si pra.
Pa e kishte flokën e mbledhura. Kush e pa? Ti apo? Bledi? Babi! Të kuja më Bledi? Për ndërë ty s'ka kush. Tani me sigurisë do në lesh shkeli me të buce. Daba dhe zonën! Talant, punëtori babit. Shiva dhe gjamat, babi. Gjamat? Po kush ta për gjamat, apo të biesh? Jo, nuk biem. Të gjitha punët i bëjve. Vetëm njërë dhe mos më zidh. Po kush ta të gjitha si njërkë? Që ti gjoha vetë të gjithë dore. A do të gata do të vajtë që shtëpia ka punë. Mos i beso. Po të gjithë orë në babi. Po të si u the? Në zgjë, vetëm njërë kësë dua. Dhe gjo, Bledi. Mos u dëshpëro. Ne të gjitha do të bisedojmë bashkë. Mirë. Hajë, sërsi. Hajë. Laj duart me gjanë e babit. Mërë ti pas këtë nëzët? Me siguri ke ngrën shumë akullore. Nuk e ka lënë djali. Mama, të lutem shumë Lore këtë bise. E po, këto ka kjo materë si kërkon të pështi. Po Lore tani? Po një vajzë të vetë me kam. Desha dhe unë të amartoj si gjithë bota, të gëzohesha. Kurse kjo, o atë, o rëshe vdikja. Mama, e di se shdo të nëzumash. E dua, më do, e bëj për bujarit. Mama. Shko me në telefon se ka marrë një tretë. Vërtet? Alo? Zona? Nuk dole do të se kam bledi me temperaturë. Papa e vizitovë. Më dhanë antibiotikë. Paska djavën s'mon.
Nuk do banohem, miru pafsh. Mirë thonë, kur s'jetë mbeth. Se mërzit e shkaj shumë, mama. Thonë se shdjali mirë. Që mirë? A i të rjetën do t'jeti ndër në dysh. Që tani ka frikë t'i marrë le djalit. Pa ti në kuptonë se vitet bëjnë të vetën. Sa do të presim? Shëkjet e sa i kam fëmit e krau. Ti mama gjithmonis ma dhonë gjërët. Bësh me rakë për ca ceremonike. E si mund të doj një tjetër ka që kolaja i ziu? Me vëndje ta filloj me fustane në sëris, e njës me bluzat mish. Ke pak temperaturë, po me gjilpërën që do të bëjt, do të shërëmsh. Apo ke frikë? Ja, më që frikë, kësh bordën. Këthe u gjënë. Se mos në qash, e? Ja, ja. Të dhejmë bitë? Ja, ja. Të da zana paska dorë të letë. Hajtë të qojë babit fleshtën. Hajtë. Baba. Se më strëmbet bleti. Natë në mirë. Natë në mirë. Thank you.
Mirëmëngjes. Si të bë djali? Më mirë. Po raportin e morë? Shkuar. Faleminderit. Mirë raporti, po nësit e bëjmë. Kemi shumë punë. Sa do derdim të satën e motorit. Ullu. Po pse shqetësohesh? Shko ti zana, i bërën dhe injekcioni dhe miksohesh më tepër me djali. Mirë ashtu po e bëj. Urdhra. Po bledi ti the për mua? Jo. Të dhembi? I të parë. Të lomë. Ato të them një sekret dhe. Qunat si tim hynë me njerë në zemër. Ata që aramanti kam shumë i natë. Ose albumi mami tim kë? Ja, këtu jam unë. Kjo është kalli, se bëja kallat unë kur isha i vogël. Kallat, a? Për këtu kur ke dalë? Më duket se për një maj. Këto fotografi më përpara i mbarëm në kuzhinë. Më ka ca kohë që babi i vuri në album. E ndihmova dhe unë. Pas ke kujtime shumë të bukura. Të gjyshja kurban. O, të bëmë shauti. Po si u bërë ti të shti, ha? Me të këta kompostë. Mirë dita. Nuk po ju njo. Të da zana mi bën gjithë për atë mua. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Mirë pashmë da zana. Êshtë ajo. Nuk e merë me mëndë sa ngusht e kam djerë vetën ku e pashmë. E disë më dukë si kur më kapë në i fajtë rëndë. Dikjo, zana. Fillimi gjithë një është i vështirë. Po dhe ata duhet të kuptojnë se kjo do të ndodhte një ditë. Nuk e di po unë kam ndjerë vetën në kushte. Po me djalin si shkove. Mirë, e di që ka filluar të myjë në zemër. Me djalë të fillimi akoma. S'ke çpret. Miqësohu edhe pak me djalin dhe mos e zgjasni. Bledi! O Bledi! Ka si e tani? Ma mirë. Bire të mbaju. Zhelani i vogël, po ku e gjete? E mora në bibliotek. Për qëfar flet? Ky të regon pra të një ka të këqia. Ashtu? Që i rajnë fëmijët, i lën pa buk, i gënjen, asë edhe babi vetë nuk e beson të zhelani në vogël. Po ky liber është kura shumë kom parë. Edhe unë i kam i natë njërë ka të këqia. Pse, ka njërë ka të njëra? Kujdes, kujdes e re. Të të shpjenë është pimë vaska ardhur babi? Babi vënohet se po bëjmë motorin shqiptar, që të të vlej për traktor, për kamion e për vetura. Ditë ke shumë gjëra ti Bledi. Drek në mirë. Miru pafshim. Librin. Drek në mirë. Drek në mirë. E dinja që do të ndodhë të një ditë, për mundosha të alargoj. Tani, s'ka që të fshejë. Ajo mund t'jetë grua e mirë. Po për Bledi. Për të ka menduar radhë parën si baba. Ti, s'ke pse prekesh. Pastaj, kjo është e vjetër sa bota. Njerka, njerkësht. Me këto nuk duhet më ushjeni djalin. Jo, kurse si. Po e kam fjallën, ti kotë nuk do më rëbujar. Pastaj Bledi me në është mësua. Vajza ime do t'a ketë si vla. Ne i biseduam dhe me burin. Përse të mos e lesh nga ne? Që s'ka nën të mbetet e pababa, thua ti. Jo, jo. Nuk duhet ta bëjmë këtë bisedë. Zana, pse u vonon? Po. Bledi u kënaqe? Po dhe të da zana, pse ke ardhur këtu? Unë që të bëj plash. Por i la omen. Mirë.
Jo, jo, se na ikon treni. Ama, babi, ma. Ska një bujor, shkojmë me trene fundit. Hajde, Bledi. O, babi, pse nga shkojmë, ne do bide kjo? Shpejt, Bledi. Babi, vëlla gjysha? Jo, jo. Hajde të vendosim se çdo bëjmë me veten tonë. Ti e di që zanë kam shoqe në kusht. Po që se dhe ti e do, po e them të vit jetojmë ne. S'kemi pse ta zgjasim. E vërteta është se jona do shumë të dy. Si thu? Po që duam të tjetë në shtëpi, oba. Mirë jemi ne të dy. Po si kështu vetëm. Po çdo shtëpi ka nevojë për një grua. Se është. Unë të folë si shoku shokut. Po si ku e pas pakohet të më radhe të më përzër? Se anë të tra, po pse? Kam le dua unë o babë, do të libra me njërë ka. Po ti prallat besona po babi. Zanën ti e një. E qëfar njërë kështë ajo? E një oba, ajo rrë një ka të këqia. Ajo në gjanë me mua në shumë gjera. Bili është me mirë. E mira e botës le të jetu, mami nuk i them kur. Mirë, mos i thuaj. Taftojmë për darkë, si thua. Si të duash. Dora. Nga të pide. Të tja pak tërt. Mos ka një të pide pak. Po të si kem bëjemi? Qëfar pyeti? Po në bëjemi në tonë do të këtë. Pse? Po ajo tani do të jetoj me ne. Dhe kur njerëzit jetojnë bashkë, ka një bëjemi. Gëzuar, Bledi. Gëzuar. Dua të jemë pranë teje e dashur, të vrapojmë në fushë e lëndina, le të këndojmë e ne dhe bilbili, le të qelin të randa fila. Qelur dalën dyshet ngrejnë volet pranvera vjen e qeshur dalën dyshet ngrejnë volet pranvera vjen e qeshur dua të jem pranteje e dashur të vrapojmë në fushë e lëndina le të këndojmë e ne dhe bilbili le të qelur. Po e bura po çfarë? Bre gabim që i dhe verë. Në uje kishtë. Ti bujar.
Mama, po se kur të mos vijë sonte? Po si kështë shumë e vajzë? Mos u mërzitë. Zdjo, gjënë. Zdjo, për. Bledi. Aso, për. Dhe sot i ishtë jesuar mos e zërë gjumi bledin. E pa forë se zakonë. Ha, po. Do me bledi. Pa. Po erdhe herë, drekën e ke gati të. Qa kemi apo ves? Ja, jo, mish me patat. Kanë martuar? Sa çifti mirë që duken? Vendasën po sikur ne smorën veç gjë. E çdasëm me kalamane për këmbë. Asaj lumt. E pesë kishe veshur djali si pullumb. E moj se kshu fillojnë këto gjëra pas diet si përfundojnë. Mos i vër bishta muhabetit. Me në shkollë ti? Të gjitha vjeta me siguri. E bledi? Që nga djali mirë, bledi. Pa orë bledë zbën kështu, ku e ke mëndër? E, të pëshi. E, pëshi, s'ka që. Vërtet e fshyve faqen kur të puthi mamaja Zanës? Oh. Jo, Gjani Dajës, nuk paske bërë mirë. Me ba, nuk i duhe ado. Për shdoj gjëtë të keqe nëna, të keqe nëna. Oh. E shë nëne kamë në të? Po mirë më i thot djali. Të keqe nëna, kur shkon të njerëzit e Zanës, duhet të si vesh mirë. Pa zës, bra, më batë që s'kam qëtë të shkoj. Të gjithë me buzë të qeshin. E, kur s'është për të qeshin, ata qeshin. Po bledi pa të darë, kur s'është dhe qeshin, dhe të këndojnë. Apo jo? Po, babi, zbën të babi. Babi pinde e kishte se kishe famë në të unë. Po, ku e kishte? Tek ajo? Pa ngreo morbire për cile se kush e dje presi. Ja, po, dali. Hajde, Gjani Dajës. Babi, të vinde në të shikoj mamin? Mirë, e. Po, sa ko do të qëndroj është ruar? Dere sa të lidhë. Po, sa me vështishë si e ka. E po shëndetin të këtë. Hajde, ele. Puf, me gjyshën të shpeto. O, të keqin. Se do shkojmë në shpisen e apret babi. O, të keqin. Miru parqin. Miru parqin. Miru parqin. Ditën e mirë. Shumë bukur e bërë. Po, jo me jeshile, me të kuqe. Jo, jo me jeshile. Po s'kam parë qatë jeshile. Kam parë unë. Si dush. U babi. U lodhe. U lodhe. Se gjiruam diçka me ata televizion. Ka shpejt? Të prisë njerë të maron të motorit, astaj? O, oh, ata po e gjiruam gjithë proces. Ashtu? Hema. Babi, do të dalë në televizion? Po, si të vati? Të daluar.
Bojar, të pëlqejnë këto? Shumë. Por ose këta edhe për dhomën e gjumë. Shumë mirë. Këto fle unë tani, babi. Po mirë, këta pse keni vënë këtu? Po kishte qef Bledi. Po jo se zera këtu. Po ku ta vëmë? Pa ta e qimë për këtu. Hajde, Bledi. Shikoni sa bukur e ka bërë Sonila? Këtë do ta vendosim në ekspozitën e shkollës. Ç'është kjo çati e gjelbër? Është mbuluar me lule kacavjerëse më suse. Mirë. Sana, urdra. O Sana. Po ti mi ke hequr librën nga tavolina? Po. Të lutem merr tjetër mos më luaj. Po s'do ta lëm dhomën rrymuj. E të thashë të të shoj babi. Çe bëgojnë? I flit. Babi, babi në televizor. Ati të caktuar përfunduan të gjitha vizatimet me cilësi shumë të lartë. Nga projektet në realizim konkret. Në repartin e modeleve, normat e operacioneve të ndryshme u vendosën vetvetiu në vartësi të përfundimit me çdo kush të krejt modeleve të pjesëve të motorit. Nuk ishte era e parë që punëtorët e këtij reparti punonin me aksione të tilla. Bledi! O Bledi! Hajde pse u bëmbon. Hajde se do të vi babi e do të na shajë. Hajde të t'lejtë, ta bëja verdhe. Po t'i pse le deri tani jashtë? E thira dyherë, po kësë më t'i dhe. Pse zgjohën kur t'rasit ti? Po mësime t'i ke bërë? Dhe dyra t'i bëra, po... Po, qëfar ke lepë? Pjeshë. Po mësit përësitë? He? Po mirë, mësime si ke bërë. Pisi e bërë. Kështu që më rëmi unës të marrë. Babi, fali a këtëra. Hajde të t'laj unë që të bëhësh gati shpejtë. Prja, jo. Që këti do t'i themë unë, babi? Jo, nuk dhe jam. Ta marrën dhe jërë. Jo, nuk bënda këthej fjallën. Regulloj i shtratin. Gabim që se morën Bledi. Zana, Bujar, greu një tani? Qa? Më bletë, s'pën kështu, ku e ke mandin? Jo, jo, s'ma damon si me përpara. Qëfar ke? Ikim për deshka. Kako? Punë e mavi që se kishe më thora bjeshen. Ato e më thora për 5 minuta. Pa leja jo, ta marrin bujar, më prapsis me mori. Datë me mirë, datë me mirë. Mos e qërto më për para meje. Zona kam punë. Edhe sot që do të vinë shoqjet e punës s'ke kohë. Por rini vetë më mirë, çdo bëjnë shoqëri grash. Po mirë, unë kisha dëshirë që të prisnim bashkë. Po jemi duke bërë montimi përfundimtar. Mos e mos e nuk po na. E di unë kur bjem pas punës, ti po.
Miru pafshim. Miru pafshim. E çfat moj me kalama pas? Nuk e pesa e prerishte? Pse më i bukuri ishte? Një në shkallën ton i dha duart fëmijës burrit, e shpuri tek gjyshja. Është punë që s'bëhet. E po nganjëherë dhe xhelozia e fëmijës të torturon. Më mirë jepi pensionin si ëmës dhe shpëton nga ndralla. Ky është egoizëm. Fëmija ka gjithmonë nevojë për ngrohtësi prindërore. Erdhe bledi. Hajt lash. Pa të shoqë të tua ishin? Po pse? Po ja, ka. Qa kemi për lash? Prit të lash një herë pasaj. Jo, se më lam babi mua. Hajt të të laj. Jo, jo. Po kur të vi babi të gjejtë pasër pra? Më lam vetë. Si të duash. Tesha ti ke gafje. Përkoju mirë, a? Mirë që erdhe. Që pas ke kështu? Po që të kem, vinë shoqet më urojnë dhe ti si ta kom fare. Po të thashpa që kisha punë. Si, ta le punë në? Jo, nuk them. O më saroj që këtu arre qasë më ndodhe diqka. Qfar? Këtë ju në erdi bledi të tërhun dhe bus. Po pse? Këtë ju në? Po të një kusht. Po lajt në dushë. Në mërë e trim. U lave vesot, e? Ja, kështu ka lezet. Prit se po të kullojnë një pjatë. Veshët qafën i fërkove mirë. I të. Morë ndo një dhjetë sot? E ja, nuk më ngritëm. Po mësime t'i bëre? Apo prap ke lpojtë? Ka mësuar, si jo. Si gënjen, mami im nuk gënjen dhe. Bledi, kështu u flitet të mëdhenjve? Mata një. Që më silët bledi kështu? E po kalem ma panën. Edhe për ty si për gjithë që në kam nëna? Pëse se di unë këtë gjë? Po së pretendoj të zvënsoj të kaj diçka që nuk zvënsojt kur. Po një njeri i afërt. I dashur, nuk mund t'jem për të. Të mbush një bashlëk që nesër të mos e ndjej vetën të gjumtuar shpirtërisht. Zanon, nuk deshe të të fyj. Po i si fëmi nuk arin këtë kuptoj. Prandaj ti duhet në ndimosh më tepër. Edhe kjo të takon ty të bash. Për çfarë duhet bëjmë shumë? Bësh atë që ta ndjej dhe unë vetën të qetë në këtë shtëpi. E jo të kërkosh nga Bledi thjesht një respekt i jashtë. Ti mërzit e shkollë. Ndoshta. Hë pra verën varsa, po duhet qajmë unë. Ure qasë në angë duke uruajtur nga keqë kuptimet. Duke matur qdo fjallë. Su kap të kënjë fjallë vetëme? Nga njerë një fjallë rëndon më shumë. Më falë. Edhe unë nuk jam e përsosë. Me durim e që, nuk se vëndësot ka që këllaj njëri me i dashur. Nuk po kërkoj më tepër nga që mundë. Po do të desha vetëm që ai me mënyrën e ti të mbranoj. Ti shqison vetëm më tepër sa duhet. Jo, po mua më duket sikur Bledi më matë më gjykon në çdo lëvizje. Nga i herë më duket sikur të njëjtën gjë bën edhe vetë bujari. Po mirë,
Ty do të përqendrën një njëri që nuk do t'i kushton dhe vëmëndje ndjenjeve të knisëve. Jo, këtë gjë nuk do t'a pranoj kur. Nuk të duke se dhe ti gati, po përqion është do lëvizjet e tyre. Të them të drejtë, nuk e kësha menduar ka i të vështirë. E ke marka në tjere? Po, po, në qanë të kam. Ma bëj dhe mua si të benit. Tani dhe, ha? Mirë, mirë. Po tani jam i zënë, hajde një pak më dhëmë. Mirë pafshim. Mirë pafshim, dhe. Mirë pafshim. Klasa, në njëri eshtë, blidhu! Pa e një këtu? Pse pakën atjere? Kështu nuk kemi që në vi. A e dini që kishin gjimnastik? Harrova mësuse. Shko në shtëpi e mere. Ti blediri, futu në mësim. Po mos e përsërit e është tjetër. Mami me të tazanën. Po e thot që ke qenë pa kanatjere, ku shë qisa të të shaj. Nuk shkoj fare në shtëpion. Po ku do shkash? Te Tezja. Erdhë, Gaja! Erdhët, gati vini. Ule. Kun ato me djallë. Ta solo djallë. E por rrugëve nuk mund dalem, se ky është i vogë. Mirë, mirë, po ule zërë. Ti nuk doje që djallin të maru. Në shtëpi nuk të vete, se ka frikë nga zanë. Po pse si shpuna? Ta thot bledi. I ka unë, se kam lënë magazinën vetë. Jo, jo, prit. Bledi, shkom prit pakat. Digjo, Didi. Respektin si tezën e djalit duhet ta ruaj deri në fund. Po që të ndrysh në familjen tonë këtë sa lejo në asnjë mënyrë. Dëgjove. Po pse? Po çfarë bëra unë shkreta? Po pse çfarë do të bësh ti? I pakët të duke si veprim. Pse se bindoj që të shkoj në shtëpi pa më sjell mua këtu? Po më zonë në shtëpi s'mund ta çoj. Didi kuptoi që ke bërë gabim. Në qoftë se ke ndonjë kundër zanës do të më thuash mua. Hajde, hajde këtu. Ka mërtrim, që mi ke varu vërë se si lepur. Më thuaj, qëfar ke bërë? Asë gjëba. Qëfar ke me zana? Ne jemi dy kurse është vetë. Nuk në ka i e si lemi keqë. Nuk e si lemi keqë, ba. Bujar, djallin e qoj unë në shpi. Me bëtë, shkë me makinë se kam qe. Ne shkë. Si e gëllove ditësit? Ja, si që shë. As bledi s'ka ardhur akoma. Tani do të vise, kështë e marrë ditë me makinë. Për të shke kështu? Pasti. A, leve një vëdhë njërë, se nëse do nisim për shëtë vitë. Përse? Do provojmë motorin makinë. Po, për ditë lidhjen e djalit, nuk do të këthesh? Pa tjetër. Po, ti pse pyetë? Dhe në mduke se ti trëmbesh të qëndrosh vetë me bledit. Përse nuk pyet njerë përse trëmbem. E diti se sot më ka turpëruar, ka shkuar pa kanatjere në fiskultur. Pa kanatjere? Po. Edhe me sigurim su e se ka menduar keq për mua. Jo, ma si dramatizoj gjërë. E dhe se mduke të vetja nga i herë. Si ku nuk të shtëpi ka mardhur vetëm për të vënë regull dhe për të shërbyrë. Të që kemi rëndurë është? Ja. Po ti nuk vere asgje, nuk do të shosh se që mund të bëj bledi me mua. Më beso bujarë u lodhë. Ka shpezën? Pse qëfar, mos duhet më hoj vetën ti me fare? Po për qëfar vetë u imi më fletë? Kusa këthe e kra atë unë plasë shërin këtu. Dhe zhjo gabim familje ma tunë për para si një rezik për prishën e familjes. Jo, do t'i kishe mendoj për para. E ti t'mendosh më shumë dhe jo t'me lesh gjithë barën mua. E po nësë mund t'avarë për një kanadjere të shi. Po këto vogëlsira krijojnë opinionin e keq për mua.
Dhe një opinion i kundër të shtyp nuk të lejë të lirë të që të bësh jetën tënde. Bujar, ti do të më kuptosh mirë. Unë nuk e kam fjallën vetëm për sot. Bujar. Erdhe, ha? Po kanë atë erën ku e ke? Sot do të merë një mobilet e reja. Ashtu? Po. Mora këta punëtor të grumbullimit marrin ato vjetra. Hajde, urdhroni. Mirë ditë. Mokra, sa i mirë që e ti. A i bujari ju dush me fatë, të gjitha punët i gjenë gatë. I, ku po e doli do dhabi në mami dim? Deni, deni, së da kini kej! Ti, kore të shumë se na doli shpirti. Që është ta dhe më? Ta shikoni të babi ju, këtemi po ju dhe! Bledi, mësë bëjtë shtu. A ja rrugë do të gjevi ljuve. Ta i këm babi si me vrapë që të duzë që të më prishë së të fi. Bledi, mos bëj kështu Morxhan, më dëgjo. Ik, nuk do atë të gjoj, jam shurduar. Vila e duzë. More, po kujti fletë shkës? Ma kërere koga, Bledi. Ardi, që më bërre kështu, o Bledi. Koga, o Bledi. Bledi, hajde në shtëpi. Hajde për tëmë se nuk e shesi. O Bledi. Bledi, ku duda më dëgjo, Gjeni. O shpirti tezes, po që ke bërë djalit këshumaj? Nuk ka ndodhur asgjë. Kështu thoni ju se fëmijët e botës i keni. Fëmia është fëmijë. Duan të marrin burr, ose kanë fëmijë pas asçi pyesin fare. Didi, ç'bën kështu me motër? Asgjë nuk i bëri. Shoqe, po na e pam. Nuk i bëri gjë. Kolli binin qaf. Zan, mos u mërzit. Të shkretën se unë gjire fare, të pëftë nana unë gjire fare. Ah, oh, so herë shajon mirën. Unë vaj këtu nana, nuk duha të i kema atje. Shpirë, shpirë, shpirë. Jo, kështu, jo kështu që një dajës. Jo kështu. Babi do t'i ke thënë për t'i shito. Nuk e ka bërë nga koka jo. Hm? Po t'i bërë në i buda dhëllëk? Hm? Jo, asë jesper. Dhe pas ka fotur zanë. Bujar, ty dhe shokve, ju uroj sukses. Ti pas ke gruaj, është ka. Atyre tona vesura ndër më të fare. Më mbyti me një listë. Najlon për qupën, akrelik roz, dok marin ose blu kobalt. Ky se kam baruar akoma mjaltin. Zana me gjithmend është grua për të admiruar. A i këzuar. Bujar, tani nuk do ngelet gazet pa shkruar për motorin tonë. E mos a shumë i zmadhon gjarat dhe ti. Prap me orën ti, lere se e ka me Ragzana djalin tënë. Jo, për djalin e mi qetë. Po forës e zakonit. Ta kisha marrë me vetet që konte Vlorën ku fillova punë për ertë parë. Ko se marrë? Se ke silë në njërë ti? Jo, asë një. Që ke orë ti? Rrugës tjetër e marrë unë. A i këzuar. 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 Kur të thamë nes në dëgjove, tani mos më mërzit. Dajtë, gjithë shka do të kaloj. Po bëjmë e bi, një vla, një motër e të shpëtosh nga tekat e ti, i vogli e do të voglin. Po të prisje. Hajde të shkojmë në shtëpi.
Jo, do shkoj nga gjysh jam. Bledi, po ti nesër ke ditë lindje dhe do t'a festojmë bashkë. Jo, jo, më mërë babi mua. Mirë, hajde se po të përcim. Hajde. Ti kurse më ke folur për kujtimet e tua. Edhe ndodhen ato që ndodhen. Unë të lëndova pa dashje. Ti duhet më falësh për këtë gjë, po ta kërkoj si shok. Mirë. Miru pafshim, Bledi. Ha, si janë? Të mirë. Basë e sjelin vetë Bledin, se atyre u takon që të vinë të urojnë. Nuk e di, së di. Bledi! Po, Bledi! Zana! Ha, bujarë, erdhe? Po. Dëgjoj, thuaj Bledi ti bëjnë gjiro me makinë, se ka qef të provoj motorin e rjej. Po, ka shkuar andej? Mirë, po shkoj të amarate. Jo, e prit, ose më mirë kur të kësesh. Mos më mërzit. Burrat i regulojnë më mirë këto punë. Edhe këto shërbime ku të gjendë. Këto që ndodhën nuk janë mirë, as për ty, as për ne, se që roditet edhe djali. Po në të gjithë duhet të ndimojmë, se është i vogël. Po ne për mirë po i flasim. Urdhra. Jo, nuk do. Mere, na uro për lindjen e djali. Me jetë gjatë. Faleminderit. Urdhra. Bije, bije të tërë. Kurse disa është gëzuar Petriti. O, lere. Ja, shiko se që ka bërë. Po kanë shumë që kanë ikur? Jo, tani duhet të këthejnë, se me taksi shkuam të marri. E po gëzuar. Po si e bërë kështë më bledit? Se përsërit me gëvjo. Qka që unë? Pse gjesh? Gjesh me darën që bënë si kalama. Hadi ikim dhe nesër, bëvon. Ne edhe për ditë lindjen e Bledit. Hajde, vërtron. Ulluni, ulluni, zini vend. Bledi është nga gjyshja, po ka shkuar gjatë bujarit ta marr, tani me siguri do të vijë. Ku vete ti? Ta mjaft me një. Po ne s'kemi filluar. Hajde, Didi luani duart shpejt. Hajde. Futu. Hajde pra tani. Hajde. Se ti toke tulle pusit, këputa një trëna file, so që vjenera, lule bukra nas tjelë pran vera, o va ma na ma. Ajde! E, po tani do t'na falin, e? Ku do veshër? Jo. Nuk të le pa embaruar këtë. E, po lëre t'i kse e presin. Jo, nuk e le. Këtë e kam vëndin e madhë. Dhe po t'ishtë gjalli me motor, kjo do t'a dhlinë dhe tërë natën me mua. A më ke thënë ti më ke vla? Po. Atere ullë. Pije. Gëzuar. Gëzuar. Të rojt djali dhe gruja. Të falem deret. Gëzuar, daj. Me një vla a motor shtijet. Hm? Gëzuar. Gëzuar. Thank you.
gëzuar, bujar. Gëzuar edhe ti bledi që s'më deshe kur. U mundova ty e në jetën të ojnë, po me sa duke të stjeshe sonja. As për të bujar. As për të bledi. Dhe asë me tha asë njerë që një dajës. Qa? Ka qune në vetane? Ka babi qune. Asë ditlinë është ma festuan. E për kë? Për në të lasë, pa dhëmë në gojë. Ditlinë e në festuan në shpinë. A ma kryën esë që edhe ti. Si the një fjallë të mirë zanës. Kurse e bëhet sa për të. Dëgjom, më zbësi kur dëgjom. U bërë e burë tani. Zbënë si dhe shkeqë. Nëzitojmë tani se mërzitëm dhe atë duke pritur. Si e kalove? Mirë, mirë. Iko mërzitja saj si me bie? Po, iko. Miru pafshim. Pafsh. Ju lutem klinikën ndesha. Klinika jemi. Zonën ndesha. Në shtëpi duhet jetë, se kishte ditëlindjen e djalit. Kush jeni ju? Edhe ti për një dollap bërë namin. O lukto qenë në papit. Gëzuar dhe linde.
Pse sa? Nuk më ardh. Shko të flesh në shtratin tonë. Po ti? Po ndo pres dhe pak zanë. Bledi, po pse s'flej ndaj? Ja, do flej në vendin tim. Mirë mbrëma. Ua, po ti Zana, pse ke ardhur? Moza, të lutem të rri unë sonte se kam punë nesër. Po mirë. Faleminderit. Ti kurrë s'm ke folur për kujtimet e tua. Dhe ndodhen ato që ndodhen. Unë të lëndova. Për këtë ti duhet më falësh. Këtë ta kërkoj si shok. Gëzuar. Natë mirë. Natë mirë. Alo? U jërë. Ti e? Po nga po fletë? Nga puna. E qëfarë bënë atje? Ja ju lashtë të qetë. Si të qetë? Durimin tim kërkon të provosh. Po ti me jetën tim e kërkon të luash. Dhe gjo, Zana. Ndodhi vetëm një keqë kuptim. Po ne uvonohëm për shkak se ati kishin darkën e lindjes e djalit. Mund të ketë shumë arsye. Pas njëra prej tyres duhet të prishte fesën tonë familjarë. Se... Zana, këta nuk do të kështë e bërë. Këtheu. Êshtë e kotë, bujarë. Ndo shta, kam bërë një hapë të pas të dyarë. Po që të kthejmë për sëri, duhet me ndajmë. Të lutem, këtheu. Zana. E dhe gjove sa ke i shkoj. Dy bura nuk ditën të mbajnë në shtëpi një grua. Babi mua më nisë nesër të gjyshë në fshat. Ah, që na the? Po pse ti mendon se e mund të ri pa ty në këtë shtëpi? Bledi. Se ke kuptuar që e të do me të vërtetë? Po jo iku, ba. Po, iku dhe ka drejtë. Se ne që të dy o solën keq me të. E më nëzitëm shumë. Atë fleshtëm. Se shoj dritën. Flej dritën. Bledi! Bledi! Mirëmëngjes! Mirëmëngjes! E zëna! Si e kalove? Çka? Ishte një natë tepër e lodhshme për mua. Qo? E çfarë po më nxiton? Ja po rri pak me ty. Dil, dil për jashtë se po të kërkoje.
saj. Kur i djelo në buz, kur i beso në fjall. Këtë fmi që rendë u të jetës në supë si zot, e dua unë, e dua unë. Babin kërkon. Ja. Erda për ty. Syrin e bukur më njëmë se fut një qelë në maj. Babi unë zhitë shumë. Po ti? E dhe unë. Dalgës e lumit po të pres. Ti duash ditve që do t'im. Zëmën e ti